po themi ka marr vota te qytetar, po, aq sa i ka marr. Zoti Dogjani, i kanë vjedhur se nuk kanë marr vota. Po, nëse më lejoni doja që të thoja gjithashtu në bisedë edhe zotin Alban Daci, nuk e dija më dëgjon. Zoti Daci, përshëndes. Faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje. Besoj e ke ndjekur protestën e ditës së djeshme të deputetëve të opozitës jashtë edhe brenda parlamentit. Në fakt, lajm ishte që menjëherë pas seancës parlamentare, e cila ashtu siç edhe pritej u shoqërua me tensione, zoti Bardhi, kreu grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ju bashkua deputetëve, por gjithashtu edhe protestuesve dhe ju drejtua rrugës Mustafa Matohiti apo rrugës së Shpresës, siç e quan zoti Berisha, aty ku dëgjoi fjalimin e përditshëm të ish kryeministrit. Për ty bëri lajm diçka e tillë? Ka dy këndvështrime për këtë gjë. Së pari, këto ishin bashkë dhe undan. Gaz Bardhi ishte edhe me datë 8 janari mbyllur brenda kur të tjerë të sulmonin nga jashtë. Për këtë e një sëri cilat sa janë të turshme, një të nko dhe qytetarin e thjeshtë të bëjnë të reflektojnë se qarë përfajson realisht kjo lloj opozite. A përfajson interesat e qytetarve, apo interesat e veta. Unë jam dakord që opozita ka shumë drejta që i kërkon dhe duhet i ketë me të vërtet në aspektin e funksionimit parlamentit. Por, ta ka një problem tjetër më të masë se sa kjo gjë. Kanë dy probleme, vati. E para nuk ka një lider, sepse fatkesisht Zoti Berisha është pa mundësi për ta ushtruar leadershipin e tij. Dhe edhe kur ishte jashtë i ka humbur dy palë zgjedhje, madje ka humbur dhe bastione shumë të rëndësishme. Problemi tjetër i dytë më e rëndësishëm është sepse këto nuk frymëzojnë më qytetarët. Këto mund ta pushtojnë, mund ta marrin peng parlamentin, mund ta rrezojnë ramën. Problemi është se sa janë qytetarët të gjendje që kuptojnë se aksionet e këtyre politike janë aksione me të vërtet për ndryshuar fizionomin dhe për ndryshuar funksionimin e demokracisë sulmane. Ma asë sa kuptoj unë, duke qenë edhe në rolin e një qytetarit, një shumë... Zoti Daci, për ndryshuar fizionomin e demokracisë në vend, është deklarat shumë e fort, ju në e shpego pak për ndryshuar fizionomin e demokracisë në vend. Qëfar do të thotë? Demokracia në vend, në gjitha, do të thotë respektor shtetin e së drejtës, të respektor vendimet e gjykatës, mos kthehet në çështje personalizimi dhe një protest për mbrojtur një lider. Unë uroj shumë që Berisha të jetë i pafajshëm, është prezumimi i pafajësisë, por protesta poshtë Berishës është një sinjal që nuk i përket më brendit të ri dhe nuk i përket më Shqipërisë së 2024-s.